Hop telefonatat. E kum thirr disa herë shqipe në telefon, mirë pas mi ka hop telefonatat. Edhe loja bon shqipe që unë e shkoj të gjyshja dhe i thëm, adin, pse s'po ma hapish ti telefonin, adin. Mas ka dek. Oh, direkt janë nisi loja, ha? Oh, okej. Ha, My favorite picture with Grandma. Fotoja jem ma e mirë, po thot, me gjyshën. A që ke gjyshja jem e koka, ha? Po shife shaj mil koko më në këtu. Flokët i pas na da si libër, o bro. Ah, okej. Grandma! I'm home! I had to come visit since you don't answer my calls. Yes, bitch. Oh. E, po, gjyshe. I thash ku marr shqipe me të këshyru këtu në shtëpi se s'po mi hap telefonatat. Ta shem shqipe qa ka të bëj këtë loja, vesh e di që ka të bëj me mi shqipe. Okej. Me të rëgën historinë e minit, a? Okej. Me të rëgën shqipe një poezi. Max e po thot, "Mam! Duhet me shku mas pari të shtëpia." Mimi po thot, "Jo, nuk është fair, Max. Ti je gjithmonë të bo hile." Sa të legjitshëm. Min shqipe po bëjnë gala me. Njani mi pi thot, "Ka dal, ka dal ju të dytë." Shife mini tjetër. A në të po shife min po këshyrin me, do me thënë si familje ku kanë. "Kini kujdes aty, kjo nuk është një loj," pi thot mini tjetër. "Unë duhet me ju nxon juve," po thot, që se ti s'na nxen. Ah, tash unë u bona mini. Oj, shife sha legjet e shipe. Hajde, me shku shipe me i nxon ata. Shif mi komët! Shif mi komët, sa të lezetshme që qyshem të vrapu. Okej, shkaj shipe prët t'i nxon ata tjerit ku kanë shku. Ej! I marrëm shipe teshat edhe ti kom shpi pash. Ah, kush mi ka gjujt mër teshat për jashtë, a? Dikush i ka vjell. Jo mër, nuk ti ka vjell, që ku ti ka gjujt? Oh! A janë që ata, po thot, teshat? Oh! Oh! Okej. Qysh po shi duhet me ik, po thot, për këtu ma shpejt të kerrjem me shku. Arsyeja shqipe pse kesh është, a e vrejtë të qatë fa krijesën që shke të rëzu. Ke të rëzu, o bro. Okej, më duhet me ik ma shpejt, po thot. Okej. A, më duhet me thuj atër do të me marrë që të pajseri, bro. Oh my God, e pas ka thy. E pas ka thy gjomin e shqipe që e krijesa pas ka i mrena. Duhet, po thot, ma ka dal tash me ecë. A bën me e po veç ku është? Oh, që ku kuka? Wait, wait, no, mama, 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 mama. Ha, e shkeli, ja kajti nonën. "Faleminderit që e lujt e lojnë," po thot. "S'ka përse. Faleminderit e epitet që e ke bën këtë lojë." Një lojë e shkurt shqipe, ja kena kajt nonën kësaj krijesës që është më duket kuka kësi Skinwalker, ja kena kajt nonën, e kena myt. Shqipe, një lojë e shkurt që që dini, e mirë shumë, mirë po shqipe që e loja e dytë shumë ka jetë në zemër, me mi që ke. Shqipe, a ka mundësi për hatër që asoj lojës me bo like qëto, qëtë video. Shumë loje e mirë, shumë e do me thoni, shumë e dhimbshme. Kështu që shqipe të mija, like, comment, subscribe, ju dua shumë, shihna në videon e radhës. Bye bye.